E ndërsa ullet sërish numri i personave të identifikuar me koronavirus në vendin ton, Durrësi ka pasur 3 raste të reja, duke çuar numrin total të të prekurve në 47. Kështu, për gjatë 24 orëve të fundit, Ministria e Shëndetësisë raportoi se janë identifikuar 5 raste të reja me COVID-19. Mësohet se 3 rastet kanë qenë në Durrës, kontakte të rasteve të mëparshme pozitive. Ndërkohë, qyteti bregdetar është përfshirë nga stuhia dhe rreshje të dendura shiu gjatë natës së mbrëmshme. E gjithë paraditja e kësaj të enjte u shoqërua nga rreshje shiu me intensitet, që e cila bëri që uji të vërshojë nëpër rrugë. Pamje tregojnë se disa nga rrugët e qytetit janë mbytur sot, si ajo e Kanetës, Shkozetit, lagja me numër 1, lagja me numër 16, lagja me numër 18, apo e njohur si zona e stadiumit Niko Dovanë.